Pra, me datë 27 qershor 2013, edhe deputeti Aganimet e Musliu ka votu Zaev Nisa. Se kam harru me përmend. Nuk e kuptojsha, se kuptojsha pse kjo ndërhyrje e vazhdushme. Dallimin mes neve, atëherë dhe sot, mes neve dhe juve, ty, si je ullë këto tashi peglat, edhe këty në përpara që i ke hipnotizu, është se na kem guxim. Na i qëndrojmë rapa çdo vendimit që kena marrë. Ju jeni frikacaka, i keni prish edhe makinat e votimit, aparaturën e votimit e keni prish, se zguxoni me marrë asë një vendim. Sa herë që kena pos vendime të rëndësishme, ju e keni ditë që s'prishet korumi, po e keni fest e keni lëshu seancës, jeni frikacaka, ti e tutë edhe në luftë, din, të kanë thonë qirez, me raftomotin, hajde, e ki moshen, në hinë atje në luft, ti e i këtho përshkrejnë e ardejnë Prishtinë se i kam të punë ati e tani këthejnë asje këty më kërë. Si e frikacak, o ho njerës gjallë, ka dëshmitarë që jenë konëve ty, ti në s'ke gudzu aftë më hotin me kapë me i në luft, e sët në fshitë është këtu veteran mërcenar, veteran i rejshëm. Pra ndaj, dalimi ju në me ty është shumë i mamë sa ditave në, unë jam krenore për çdo vendim që e ku morë në këtë parlament. Shumë krenore jam për çdo vendim, do i qëndroj mrapa çdo vendimi që e ku marrë. Ama ti e frikacak, ti e mashtrus, ti ke shkaktu viktima në këtë vend. Ti e sot thu, për mu nuk është prioritet dialogu. Po së është prioritet, se së ko Kosova kur prioritet për ty, a dipse, se tu ka ndosh 13 vjetë tu ka ndosh ty me njofë Kosovën. Pra ndaj ti skiftyr sot me kërku njoje reciproke ati dosti tanë atje kër që ka i shtavëlinë e izgërdhihesh. Prandaj, dallimi jun me ty është shumë i madh, Albin.